Në fakt, e di një ditë para 8 marsi na kemi zgjedhë si grupi grave, sot me bisedu për këto. Dhe unë mendoj si normal janë mendime shumë manë, kur je të pas një debat në kuvent, është diqyshe dhe normalit me pas mendime shumë manë ndryshe, por kemi prejkë disa tema shumë rëndësishme sot. Edhe kretë janë lidur me femrat edhe me gratë në Kosovë. Edhe në fakt, kretë kemi konstatu se gjendje nuk është mirë, edhe shumë a shumë duhet me punu. Është normal për neve politikanëve gjithmonë kur është një dita para diçka me festu ose me shënu, ne jemi ma shumë demagoga edhe jemi të folë për këto, 3 ditë jemi të folë, masa ne nuk jemi qaqë aktiv. Në fakt, këtu nuk ka shumë hapsira për me bo veç fjalë, duhet me punu konkretisht. Edhe unë përshkak kam prietu në karjerë një koha edhe ma vështire dhe ma lehtë, une veç mund me nënvizu se gjithmonë kam pas ma shumë komenta ofenduse prej anën e femrave se prej anën e mashkullëve. Edhe këtu është pika ku une shumë pajtohem me kryeministër, se na nuk duhet me ndihmu njëra tjetëris, edhe jemi të folë për këto, por nuk jemi të bo këto. Këto unë mendoj se është mangësia ma e madhë cili na kemi kur jemi të folë për femrat këtu në Kosovë. Pse ndodhë kjo, zona Balje? Po nuk e di, unë mendoj se nëse nuk mundemi me mbot diçka konkrete, a din për me përmistu gjendje, masë ne jemi të ofendu njëra tjetërës edhe pse në fund nuk kemi. Këto është një prej arsujeve pse nuk kemi pas shumë sukses në këtë sfera. Edhe në fakt edhe është në fakt është gjuna për me bu këto, vërtet. Edhe jo veç në jetën teme, unë sa kam bisedu me shumë femra në Kosovë edhe me shumë femra cili janë të provu me pas një sukses edhe në puna private, edhe në puna, do më thonë, në sektori shtetënor, ma shumë kam pas problema prej anën e femrave. Komenta ofendua se unë në fakt kam marrë edhe prej mashkullve, për diqyshe edhe nuk kam pas shumë dhimbje, ma shumë kam pas problem se kam ditë edhe vjera, edhe vjeri, edhe nona, edhe baba, edhe fëmit janë të letë zukto, por prap se prap shumë ma vështirë kam marrë komenta prej femrave. Edhe në fakt të femrave prej jeta publike, edhe femrave cilë janë përfasusi disa NGO cilë janë shumë e njofshëm në Kosovë, do më thonë ka japë vetës drejtë për me folë haptas, për me kritiku, edhe nuk kanë ditë shka jam të bo, edhe nuk kanë ditë puna cilë jam të bo që do ditë, por prapë se prapë ka japë drejtës për me japë komenta ofenduese. Edhe shumë keqë, edhe unë mendoj se këto vërtet duhet sa ma shpejt me ndryshu. Në qëfar kuptimit, pse më ndoni se po ju ofendojnë juve, zonja Balje? Në qka lidhet kjo? Pra, më ndoni se bëjnë të përshkak gjelozis, përshkak të arritjev tuaja, pra që personale, në karrierën, politike, apo pse më ndoni? Ofendimet kanë fillu me komentimi veshjes, do më thonë shka kanë vesh, do më thonë mënyra që shkanë pas percepcion, a është veshje atraktive, ose është veshje elegante. Prapë se prapë kam marë komenta për persona cili nuk janë kompetent për me folë për këto, veç janë të folë, do më thonë, për mënyra që shata kam pa, dhe ka qenë shumë vështirë në fillim, por unë jam shumë krenarë në vete, sepse unë nuk kam ndryshu vetën, kam provu, në fakt kam provu me bo transferim këto komenta në motivim për me punu shumë ma shumë. Edhe masa ne kam vendosë me marë një hapë, do më thonë, cili nuk ka qenë qaqë tipike për një deputet prej komunitetve, kam nisë me marë me punu për, do më thonë, qështje edhe problemat cili janë në nivelli Kosovës, jo veç për komunitetve, do më thonë për se cili qytetarë në Kosovë, sepse kam qenë kryetare e Komisionit të Drejtave Njeriut, edhe sot jam, edhe kam nisë me punu puna shumë serioze, jo veç për komunitetin për ciljone, unë jam për komplet Kosovës, edhe këtu ndoshta kam prek pak të gjithve, sepse në fakt kam pas komenta kur kam punu, do më thonë, për disa në nivel Kosovës, ata kanë thonë, Duda, pse të bo këto kur ti nuk i vota për shqiptarve, do më thonë, le këtë punë, na e bojmë këto, ti këqyre veç boshnjakve këtu në Kosovë, dhe qartë. Unë kam shku një hap për para, do më thonë, ofendimin kanë nisë me veshje,
Masa ne për aktivitet, do më thonë, tash nuk po du më thonë a është për gjelozi, por ka qenë diçka e ri, dhe unë më ndoj se ka kalu një kohë dheri ata kanë pranu këto, edhe media, edhe qytetarët, edhe kolegët, edhe komplet do më thonë, se cili sektori në Kosovë, por tash jam shumë mirë, unë më ndoj se në fakt kam komenta seksiste jo janë shumë pak kur jam unë një pitje, unë jam ta shumë fol për vetës. Unë nuk kam ndryshu vetën, unë prapë veshje, jam të vesh, do më thonë, qyshë unë e ndjej sabah kur jam të vesh vetës për punë, unë e veshim këto, do më thonë, nuk kam ndryshu vetën, por kam pas sukses me ndryshu mendimet e qytetarve në Kosovës, edhe tash jam shumë krenar, dhe shumë jam ma motivus për me punu shumë ma shumë. Zonja Baljat, bëmi...